Tani së bashku me Denisin. I shkreti unë. I shkreti Denisin. Si kam bërë vetes. Kemi rënë dakord që t'i bëjmë Jessit një prank. Jessi ndodhet në Angli, Denisin ndodhet në Tiranë. Jessi e di Denisin te dentisti. Te dentisti, po, kështu i thash. E di te dentisti në 11 natës. Do ta marri motra e Denisit Jessi në telefon dhe do t'i thot, çfarë do t'i thot? Do t'i thot që të pash me një zemër të pa... E di që ti ndodhesh në Londër, Denisi është në Tiranë. Pa. E pash që isemi ngocë shoqëruar, jam e shqetësuar për ne dyja, sepse të dua shumë. Okej, okay, do t'ja thot kështu. Ndërku jam bërë disa foto nga një mik në televizion, jam bërë të ora, janë të kafe të ora, sa vajza jam unë po e kam buluar ftyrën se Jessi do në dalon të direkt, pa. Dhe do e kupton të ishte prank. Qa si... shqiponja, se shqiponja, ko nuk e mërë titullin. Atë më ka thënë Denisi gjatë gjithë kohës, kujdes detaje, Jessi i kupton me njëherë. Ta nisime nëse do të reagoj Jessi. U mendoj se Jessi do marrë telefon me njëherë. Okej. Okay. Do është të më futën i të sharë, pandaj ju kërkoj ndjes nëse Jessi me shanë. Nuk është tip që shanë, por i marrë gjitha parasysh. E mund të ndodhi. Okej, okay, do të marrë motrën telefon, motra të nëndimoj. Me njëherë, me njëherë. Okej. Okay. Me njëherë, atëre, po e thëras. Alo. Motra, un po ndodhem tani jam në xhirim e Sipër, ndodhem te Ester, te Ester Byllyku, te Glamour Zone. Do të dërgoj ti dy foto e ti do telefonosh Jessin, ti thuash që Jessi unë di që ti ndodhesh në Londër dhe Denisin në Tiranë. Dhe më dërguan këta foto që ndodhi me një vajzë tjetër dhe jam e shqetësuar për ne dyja, sepse të dua shumë thoj. Ti thënë që ma ke dërgove ti këtë foton? Po, dhe të thuash, jo, nuk të dërgove, dhe të thuash që dikush më ra merdin kjo foto si një lajmërim, që Denisi është me vajzë tjetër dhe nuk ishe ti. Çfarë po ndodhoi? A u ndat? Mos e ndat. A u ndat? Dhe dërgoja thjesht ti dërgoja me mesazh zanor. Dërgoja mesazh zanor edhe sapo ajo ta ngri zalin ose nëse të merr ty në telefon ti thjesht mbyllja sepse ti nuk e mban dot të qeshur. Okej, dhe thjesht pse ta lë me kaq? Po me kaq. Me kaq se do marrim një telefon, e presim reagimin e saj. Okej, në rregull, okay, ma dërgoj. Faleminderit. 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 Motra ishte shumë e mirë. Faleminderit shumë. Po ja dërgoj motrës fotot. Okej. Okay. Ka dërgojmë. Ja dërgojmë? Po ja dërgojmë okay. Tani. Presim? Presim. Çfarë do bëj Jessi? Mua më vjen shumë keq për karmën e këtij njeriu, s'u zgjuraj. Unë i den kisha. Jam në futuri, mama. Jessi po merr telefon. Jo, fika. Fika, fika. Telefon, jam bëll? Mbylla. Po jam bëll. Wow, sa po plasë lufta e tre botërore. Po merr prap. Normalisht. Po. Dërgoj mesazh tuaj, zemër thuaj, jam te dentiste. Nuk shkuaj dot. Jessi realisht shqipojn direkte. Po, direkt. Po, direkt. Sa shantë të disin, nuk plas dot. Nuk plas dot. Përgjigju tani. Përgjigju tani. Përgjigju tani, po të. Tani në sekund. Tani në sekund. Përgjigju. A ti pizza të kila shocë? Po merë me video, atër nuk mund të marrë jo, me video. Jo, me video, jo. Merë e ti në telefon. Këtë për marrë. Alo? Denis, hape kamerën. Hape kamerën sekundë. Jam të dentisti, maj. Qa kamerë të hapë? Nuk plasë dhëtë. Hape kamerën, Denis. Ndodhem të dentisti, zemra, qa nuk kuptonë? Ndodhem te dentisti, nuk mund të hap kamerën sepse ka klient. Ok, shko të banjo dhe hap kamerën. Nuk ka zoni se ne me dhe të mballa. Denis, më ka të tërguar motra jote foto që jem me një femër tjetër. Dy burr si ka burri jeti do të përdojë me femër tjetër kafe. Nuk ka mundësi dhe... Burri jeti! Burri jeti! Nuk ka mundësi dhe të montajsh. Jeti! Dorë për mëndore me femrën tjetër! Edhe u këtu
Ka thumë, un sot po kam fluturimin këtë vit e ty. Ti nuk ke fluturimin, se se ti më se se nuk e ke fluturimin, se doli një pun, doli një qenë, farë më banë të një. Po ata një pun tjetër më falani. Do të them pak më vonë. Ti është puna tjetër. Do të them pak më vonë që fa punë pa ta. Jo, do më të thuar tani. Po nuk kam kohë tani, jem të dentisti. Kjo është montazh e kanë... Je ti me lesh jaket të bardh të shpipur me patalonat e tua Zara. Mos e moho, Denis, mos e moho, sepse je ti me jaketën e bardh me patalonat që keni ple bardh të Zara. Je ti, dorë për dore me sërë dhe tjetër! Pani, që them unë në gjithë, s'kam që them? Mos shama, shpjegimi është që unë të dua shumë, të dua fort. E ka mandor për dore me femrën tjetër atyre. Është montazh, kur ta shoh foton do të them. Tani nuk ka mundësi të tash. Ua, nuk ka montazh, je ti, o njeri, po, je ti, mos ta me mua, se ma shkave zemrën gjysht, pa e është ajo foto, ma suaj të njim. Atyre, Jessica, të dua shumë fort, këtë të hapë kamerën, do të hapë kamerën tani me këti makrokove, sepse unë të dua shumë fort. A ti që më doa forte? Jo, ti nuk më do mua! Ja, hapa kamerë, nja ku jam, vetëm jam. I don't care, ke levizur, ku vajte? Ike samolinë dhe levizur. Kur leviza më, jam të ikë në banjo, vajta në banjo. A më të shko në banjo, vajta në banjo, leviza. Tani jesh... Qa më bërë me mikrofon? Qenë ka problem që leviz? Atë Jess ishte një prank nga Glamour Zone dhe Ester Byllyku, të përshëndesim tu live. Ja ku ke Ester Byllykun. A po ti e si atë shumë, jo ai shumë se gjyna. Po po nga smoja pa ku, ai sa prank, ai sa prank, nuk ka asgjë të keq që mos. Si dhe ka familja. Shumë keq. Ishte prank, ai disi ka. Ai se zbusun dalkat e fal. Ai fes shumë sepse ka unë e vikos sepse ma ndje mungesën. Sa gjithë, ma ndje mungesën. Okej, okay, mbarëm. Kapin i këta, unë e vikos sepse ma ndje mungesën. Kapin ne, morë vëllë. Për zotë, më rëdi shumë keqë. Ajo, folë, mu vinte shumë keqë. Unë vend të atë si kësha zjetë e shumë, Denis. Për zotë. Êshtë prangë, nuk është...